Fata është e rënduar për arsye se qëndrimin ju e keni patur kundërshtues. Shiko, kjo ka ndodhë edhe me marveshën e Uhrit edhe me marasirën dhe të shonit, është një logjikë e njëjtë. Për shambull, më herët në thonin që Zajednica duhet bëhet, kjo asociacioni komunave sërbe. Edhe kjo nuk o bëkër për 11 vite. Edhe në povazhdojnë të më zbëhet. Pse? Sepse më herët ishte që kjo duhet bëhet vetëm për hirtë se e keni obligim. Në logjika jonë thoshte që kjo nuk mund bëhet, sepse Kosova në këto relacione me Serbin që i ka, pa na njoftë Serbia, do të ishte një instrument kundër vetvetes. Do të ishte me adhon në dorë një instrument. Ju besoni edhe në tutjen kësa? Unë besoj, po vazhdoj të besoj. Pra, kjo është edhe arsyeja pse s'po bëhet. Kjo është edhe arsyeja pse s'po bëhet. Pse? Jo, Serbia nuk e pranon Ohrin. Serbia nuk e pranon marrëveshjen e Ohrit. Ata po thonë që ata e pranojnë, ndërkohë që po thonë që Kosova nuk e pranon, nuk e pranon substancialisht marrëveshjen e Ohrit. Kosova s'është duke e pranuar. Kanë marrëveshjen e Ohrit? Po. Ose është duke marrëveshja është duke implementuar. Psha, asociacioni si pjesë e jona mund të konsiderohet kur Serbia zbaton njohjen de facto. Për njohje de facto e ka dërgu qatë rezervën, që të thash, të Brnabicit në Bruxelles. Do mund Serbia nuk e ka menen me njohë Kosovën de facto. Që i bje... Atëherë e vështirësën formimin asociacionit, pi bjen. Kjo është shumë e thjesht. E tash, edhe e njëjta logjikë është me manastirin e Deçanit. Manastirin e Deçanit për 9 vite, se në vitin 2015 është marrë vendimi, për 9 vite na kanë thonë bëjeni, sepse vetëm e keni obligim. Tash për herë të parë, është prej janarit, nuk është bëjeni, se e keni obligim, por bëjeni, sepse mund të arrini një arritje shumë të madhe. Për Kosovën që është Këshilli i Evropës. Që i bie diplomatikisht, kemi përfituar. Që i bie se e ka formën e kompromisit. Po. Nuk bënd të bëhet vetëm si një diçka që Kosova e ka obligim. Pse, sepse është shumë vendim i dhëmshëm këtë. Ky është vendimi më i dhëmshëm për këtë qeveri që e ka marrë ma mërmenja. Ky është më i dhëmshëm? Së pëm kujtohet diçka tjetër që ka pas diçka ma dhëmshëm në kuptimin e... Pranimi asociacionit? Pranimi asociacionit është një diçka që ka egzistu më herët. Po, pa, ka egzistuar dhe kjo? Ka egzistuar si... Po, ka egzistuar, por kjo... Se ka egzistuar si urdhër i gjykatës kushtetuese që i dëtët si pjesë, si vendimi institucionit më të lartë juridik në vend. Po, pikërisht për këtë arsye, edhe nuk pas vlerësimit, kjo ishte ajo kuptimi asaj pse kryeministri tha vendim racional në kohë, sepse e para në kuptimin politik, ajo nuk është marrë në kuptimin politik nga ona e gjykatës kushtetuese. Pra, vendimi po që e ka një dimenzion politik, sepse juristët shohin shumë defekte juridike, e çdo zbrazësi juridike e lënë në interpretim politik. Po, unë po thëmë, politikisht nuk o morë nga partit. Edhe nuk është ky vendim partijak. Po, ama partit ju kanë akuzuar se i keni shkelur parimet, zoti Konjufsa. Parimet pse, se e kemi kundërshtuar atë, e kemi kundërshtuar, unë menaj që do të ishte... do të kishte qenë shumë e pandershme prej partive politike tjera nëse ato kanë mendu që... Nëse nuk dojë kritikonë? Nëse nuk e këshin kundështu. A vedhen se... Pra, unë po mendej që kemi qenë menigju me partit politike në kritikën tonë, apo jo? Apo nuk duke ty? Menigju? Nëse menojnë që partit politike ka qenë mi mirë vendimi AKM-s, me adhon 24 hektarë marastirit Deçanit, ajo do të ishte qmenduri. Kush do të pajtoj me këtë vendim? A këli pa për instrument të aparat anoni, zëtë e përmërësa? Në 2009-na? Në 2009-ën, jo. Jo, tani po flasim. Ja, tash s'ka instrumente. Tash s'ka instrumente. Atëre i bie që kritika e opozitës si pas juve është e pa drejt. Apo? Jo, kritika... E pa drejt në kuptimin që s'keni patur mundësi të bëni diçka tjetër. Kritika është që AKM-ja është e qeverisë. Po. AKM-ja është e qeverisë. Tash, dikush pëj qeveris e ka orientu AKM-n që mi dhona ato 24 hektarë, apo jo? Po. Dhe tash, në qëtë kuptim e ka kritiku vetë vendosja? Po. Nuk ka qenë, ajo ka qenë shumë e pandesh. Po. A i keni dhënë drejt... Edhe tash, vullosja ma e lartë të kone institucionit tonë, e gjukatës kushtetuse. Po, kjo vulla e jep të drejt kishës ortodokse që të kërkoj më shumë... Më shumë të drejta, më shumë eksteritorialitet në manastirën ndryshme. Asë një centimetër. Për vetë se, nëse një qeveri ullet edhe me dorët vetë ja u jetë.
tjerat. Dhe ju nuk do ta bëni gjë. Domthon nuk ka për shkak të këtij vendimi çka do të marrin ata. Asnjë centimetër tokë fare. Po sikur vitin 2009, o ul çeveria ja ka dhon, edhe gjykata e ka avulos. Çka mund të bësh ti? Mundesh me shty, pafundësisht. Edhe me hub këshillin e Evropës.